Diti i ri kemi hyrë në një vetëri. Ky Marsi do të na sjellë shumë emra të ri, besoj. Shumë gjëra do ndryshojnë, duket. Po ta shohim se si do të qenë këto gjëra dhe se si do i presim. Për dallim që nuk i kemi në studio ne kandidatët për kryetar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, kemi në studio dhe do nisim një kafe freshpis, një bisedë me kandidaten për kryetare të Komitetit Olimpik. Do të jeni kënaqësi veçantë që ta kemi sot këtu në studio. Sigurisht, edhe për shkak se është një mikeshe jona dhe për shkak se është një grua të cilën e kam gjithmonë e kam pas si një lloj inspirimi kur kam qenë shumë vite më përpara dhe na kara me punu bashkë, më kanë dhënë u bë si ajo, që ashtu e fortë, e preme, e zoja. Kështu që Linda Shala, e ftojmë me na u bashkangjit në pjesën e studios këtu. Sigurisht është kënaqësi. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se na vjen. Hajde urdhra. Mirëserde. Mirëserde. Në studio të re. Po, shumë bukur, shumë bukur. Po dukeni shumë bukur, fillimisht. Falenderoj. Me kujdes erdha te ju në studio të ditë që ju po dukeni gjithmonë bukur. Faleminderit. Faleminderit që keni zemër. Patjetër. Faleminderit, mos mblasani më gatshëm. Disa të lutem, nëse mundem, ju pse unë edhe Linda jemi vetë dy femra, po s'do me diskriminu, po nëse mundesh më na sill pak ujë, përderisa unë ta pyes Lindën. Se si është mas pari me shëndet, mirë, edhe këto ditët e fundit, në kretë këto periudat e fundit, se shëndetin e kemi primar? Po, jo, unë ka pas fatin, nuk jam infektuar, edhe nuk dija është fatë. Dë njerë po kam lakmi ata që e kam përfunduar, po normal, me një kujdes të jashtëzakonshëm, kujdes, do më thonë, virusin e kemi ende prezent, edhe duhet me të vërtet kujdesi madhë për i të gjithve, që të ruajmë ata që jenë më të ndjeshëm, të ruajmë të moshuarit, edhe të ruajmë sistemin tonë shëndetësor që të mund të funksionojnë dhe të japin ndihmën e duhur për të gjithë ata që ka nevojë. Ke qenë prej tipave më me panik gjatë krejtë kësaj periudhe? Jo, nuk kam qenë me panik, nuk kam qenë me panik, jam munduar të jem e kujdesshme edhe të respektoj masat e institutit shëndetësor, të mbajmë distancën, të ikim grumbullimeve, të mbajmë maskën me regullë, ato që farë po e bëjmë që tashe një vjetë. Tashe një vjetë, po. E kemi bua dhe për vjetorje në Covidit i pash diku disa zhakose, në akse si popull, po e din që sejmë si në umurit edhe në nxarjet më fatkeqe, di me gjithë atë umurit. Po, dhe unë i pash dhja disa postime me të të shumë interesante, do me thonë. Po, le të shpresojmë që ta të i kalujem me somë me lecësi edhe këtë svid me të cilin jemi balafëqu si popull. Ne e nëse me misionin përshkak që të djelave e thamë ndë njëherë për nabije që edhe mos me ikë pak nxarjeve politike, LDK-ja po e zgjedhë kryetarin e ri, po ashtu edhe Komiteti Olimpik, një i tërhekur ishte edhe nga LDK-ja, një i tërhekur edhe nga Komiteti Olimpik, që avë ndodhe? Po këto e në sfidat e garës, definitivisht kjo është normale, Kosova e ka njësur vitin 2021 kryesisht, dhe më dhonë me procesin zgjedhor, pas taj tash kemi një proces zgjedhor që po zhvillohet aktualisht në partin në Lidhjen Demokratike të Kosovës, të gjitha federatët e sporteve njësoj i kanë kry ciklin zgjedhor të tyre, po Komiteti Olimpik gjithashtu ka filluar ciklin e vetë zgjedhor, me 25 mars do të mbahët asambleja zgjedhore Komitetit Olimpik, ku delegatët e federatave sportive do të votojnë për kryetarin e ri me mandat 4 vjeqar të Komitetit Olimpik të Kosovës. Ndërsa, nominimi për kandidaturën tonë dhe u bënë një ditë shumë të veçantë me tonë drejten, është me 8 mars, kur u zyrtarizu edhe prej Federatës Basketbolit nominimi ëtë si kandidate për kryetare të Komitetit Olimpik. Ishte, sigurisht, një planifikim, një pjese e ndoshta projektit, planit t'juj? Po, ishte specifike, do më thonë, muaj i mars është muaj zgjedhor në Komitetin Olimpik, ne kishim një koha fat kohor prej kur u hap procesi i nominimit të kandidatve për të paraqitur nominimet, dhe Federata Basketbolit Kosovës sigurisht se zgjodhit e të marsin adit me për cilë nominimin tim për kryetare të Komitetit Olimpik, po si një mesaj i veçantë për atë ditën ndërkombëtare të gruas, kemi për herë të parë një kandidate grua për Komitetin Olimpik dhe po, mesaj është
që është për cilë dhe që është shumë prioritare dhe që fuqizon edhe Federata Basketbollit Kosovës, ku unë jam nënkryetare, që të respektojmë barazinë gjinore, të sigurojmë pjesëmarrjen e fuqishme të vajzave në sport, në basketbol, në sport në përgjithësi, por edhe të grave në vendimarrje, qoftë në politikë, në organizata jo qeveritare, në institucionet e sportit. Domthonë kjo është një fushatë e përgjithshme e cila sigurisht se lidhet edhe me fushatën e përgjithshme mbar botërore, le të themi, por edhe një fushatë veçantë që e bën Komiteti Olimpik Ndërkombëtar për fuqizimin dhe përfaqësimin e gruas në mënyrë të barabartë. Përveç kandidaturës, do të kemi edhe një fituese padyshim? Shpresoj që po, sepse kohëve të fundit është një lloj është vërejtu një loj paknatësie prej federatave të sportit në punën e Komitetit Olimpik. Në kuvendin e fundit ka pas një, letë themi, një kuvendit cili ka është vërejt një disa shqetsime dhe një farë energjie jo aqë pozitive në mes të përfaqësuesve të federatave sportive dhe nështë kjo ka qenë arsyeja kryesore që Federata Basketbollit të kandidoj për kryetare të përcjell kandidaturën për kryetare të Komitetit Olimpik, sepse mendoj që kërkohet një za unifikus, një personalitet i cili do të gjindet dhe të këtë aftësin dhe të shiren me i të kalu këto, hajtë themi, disa ndasi të cilat po ndodhin në mes federatave në Komitetin Olimpik, ta të i kaluim, sepse nuk i bën derë Komitetit Olimpik dhe Komunitetit Sportit në përgjithësi. Federata Basketbolit gjithmonë për vitet e tona e ka luajtur një rol konstruktiv dhe parimor në punën e Komitetit Olimpik të Kosovës, edhe pse realisht nuk kemi mas pjesëmarrje direkte në vendimarrje, çuditërisht, por aty ku kemi mujt, kemi qenë shumë parimor dhe konstruktiv. Nga jo edhe jemi nisur se në këtë moment nevojitet një personalitet dhe një kandidat nga Federata Basketbolit, i cili do t'i tejkaloj këto, hajde temi animozitete të cilat janë shpërfaqë në Komitetin Olimpik, në mitësin dhe se mendoj që jemi një kandidati cili mundem me i bo bashk ata që dyqysh në një farë mënyre janë si të ndarë, edhe që së bashku ta punojmë, të kalojmë të probleme, të trajtojmë të gjitha paknatësit e federatave të cilat po paraqiten, edhe që të dalim edhe më të fortë, sepse Komuniteti Sportit duhet të jetë unifikuar, ka shumë punë për të bërë, dhe si unifikuar duhet të dalim edhe para institucioneve të cilat me vendimarin e tyre ndikojnë drejt për drejtën sport, shtu që besoj se do të kemë përkrahjen e përfaqësuesve të federatave si një zë i arsyes, si një zë unifikues, si një njeri i cilja me një vullnet dhe me një përvoj, dëshiron me kontribu në avancimin e sportin në Kosovë. Na me shkytu më duke të ma përsharë si e më bështu, nuk dimi që e më partë bashku. Po, tash, nuk ju kisha kategorizu me shkytu tjerë ma përsharës, por ka ndodhë diqka, është një klim pak jo e mirë, definitivisht. Kryesisht është e moshkujt, fakt është këtë rast në Komitet Olimpik, shtu që pse jo, një grua ma letë mendoj që mundet mi bo bashk ata që pak janë, edhe mi eliminu që ato paknatësit, edhe me pru një energji tjetër, një energji më pozitive, edhe një frym të re në organizimin e Komitetit Olimpik. Nuk dyshej, vetë sa na pruni një energji shumë pozitive dhe në studion, nuk dyshej që të ta bësh për një. Po, palimderit. Nuk tipin e lindës edhe si në profesioniste edhe që kur i hynë një pune, analizon shumë mirë edhe je njëri i letrave ma te për me plane, kështu që ma mërmendja për gjithë këto që ka fulle, tash më veç e egziston një loj analiza apo një plan se si mundeni me arritë gjitha këto. Ne kemi qenë të obliguar si kandidat me paraqit një vizion tonin për që do të prezentoj edhe në asamble, e kam pregatitur një vizion timi një cilin e kam përmbledhë në 10 pika, janë disa vrojtimet mija ku mendoj që duhet me pas fokusin, por kjo nuk është e tëra. Unë konsideroj që një plan edhe të punës të Komitetit Olimpik
ta bëjmë bashkë me federatat. Duke analizuar ku mendojmë që ka probleme, ku nuk është trajtuar, si duhet federatat sportive, dhe së bashku me federatat dhe me sportistët dhe të gjitha federatave, edhe atyre që kanë një ndjesi që kanë qenë të anashkaluar, të diskriminuar, do me thonë, së bashku, të vim me një program, me një strategji, me një plan të punës për 4 vitet e arshme, ku do të mobilizohemi të gjithë. Dhe unë do të prezentoj programin, i kom disa pika, mendoj që ku mundemi unë direkt me ndiku për faktin nga përvoja ime menageriale, nga përvoja ime në shoqërinë civile, përvoja ime në biznes, në organizimin përvoja që kam në Federatën e Basketbollit të Kosovës, një prurje që muj me e pru, po mendoj që këta duhet të bëjmë së bashku. Unë jam që qaj zëri unifikues që po e kërkoj në Komitetin Olimpik të Kosovës. Okej. Kështu që nuk po të pyesim se a ja ke frikën ndonjë kandidati tjetër që potencialisht... Jo, në fakt, që presidenti aktual i Komitetit Olimpik është Besim Hasani, jeni njoftë më herët si e ka pritë kandidaturën tënde, si janë raportet e juaja, sepse dim që është një kohë e periudhë gjatë që zëti Hasani është aty. Marë pjesë në asamblenë e Komitetit Olimpik. Zotri Besim Hasani në një prej shumë vitesh, edhe para kohës kur ka qenë kryetari Komitetit Olimpik. Unë në momentin kur kam vendosur që do t'jem kandidate, kam takuar Besim Hasanin, edhe i kam njoftuar që do t'kandidoj për kryetarit Komitetit Olimpik. E kam takuar edhe kandidatin tjetër, kryetarin e Federatës Karates. Prej të dy kandidatve e kam kërkuar për krajën e tyre për kandidaturën time. I kam takuar të dytë. Unë normal ata më tregun që do të kandidojnë edhe që shojnë vetin në kësi, por na kemi edhe më shumë se diko 10-11 ditë në kësi, deri të zgjidhjet, nuk di, po presë që ndo 7 do të kemë për krajën e të dyve që të zgjidhëm kryetare Komitetit Olimpik. Okej, keni qenë dëri sot, sepse është interesant, është ta do t'ishte mirë ti kishë me data këtu, ose keni mbaj dëri sot në një debat, në një program televiziv që të tre së bashku? Jo, nuk e keni mbaj, është, unë kam konfirmuar pismarjen për një debat sonë të nëmramin e emisionin e sportit në Koa Vizion, por më lajmrua nga Koa Vizioni që të dy kandidatët tjerë nuk po vinë në debat. E kanë anullu pjesëmarjen? Pjesëmarjen, po nuk. A do me shku ti vetën? Jo, nuk do të shkaj, sepse kemi dhe ditë ko, mendoj që nështa do të ndojë emision tjetër, do të takuhemi të tre bashkë. E dim që ishte dhe, duke zotri Milaim Kelmendi, kandidatit tjeri tërhequr, po një arsye dhe tërhequr? Jo, zotri Milaim Kelmendi, po prej medjave kuptova që është tërhequr nga gara, po nuk ka pas kandidaturë të ti zyrtare në përdalim për Anton Quni që ka pas kandidaturë në zotris o të rekë. Ishte një lajmë në media që është rekur. Kështu e ledzova adhonë, përënda i thash prej kandidatës me marë lojmen më të ditë. Kështu e nuk djetë? Jo, nuk ti. Nuk ka parasitë. Unë jam të marrë me kandidaturën të tjime. Po, ne gazetarët kemë që me ditë shumë që kanë në janë në salet e projnë me këto pyrë dhe shumë. Është, procesi zgjedhore është një proces demokratik në të cilën është hapsirë për pjesëmarje të gjithë. Në të ndonë duhet mi parë, janë disa para kushtet të para pama me të cilat në statutin e kokut kandidatët të cilat i plëcujen kushtet për me kandidu për kryetar të Komitetit Olimpik, shtu që gara është e hapur dhe unë mendoj që ka plot individ gra dhe bura në asamblene Komitetit Olimpik të cilat munden me qenë kryetar ose kryetare të respektushme të Komitetit Olimpik. Kandidatura është një akt personal, janë tri kandidatura, më thonë, kandidatët tjerë, ndo shta presin në e rast tjetër. Po, pëse? Këthe që kanë bete dhe 10 ditë prej ditës së zgjedhjeve, edhe gjatë gjithë kësaj periudhe, edhe ditëve para prake, është bu një, edhe prej teje, një fushat, por edhe prej miqve të tu të shumë që e ditë të cilët, po e kam bu këto e shojnë për mes rjetëve sociali e gjithë shkja tjetër, e kam bërë edhe pa ua kërku teja me bindu, sepse di që ke një ratë gjonë shë shmurë. Gjerona, me dërtet jam befasu shumë. Si ka shku gjithë kjo pjesa e fushatës? Me dërtet jam befasu shumë, sepse
po e ndjej një përkrahje të jashtë zakonshme. Një përkrahje gjithandej, do me thonë. Edhe të miqë me të mi, edhe të komunitetit sportit, edhe shoqërisë civile. Edhe është kjo të motivon edhe ma shumë. Mm-hmm. Bendimi im ka qenë, do me thonë, personal bashkë me Federatën e Basketbolit, por nuk e kom prit, besam, një kësi përkrahje masive të kandidaturës time edhe kjo edhe po motivon edhe po mjem me besu se me të vërtet kandidimi im është i qëllum, sepse njerëzit dhe po kërkojnë një ndryshim edhe një za i cili me të vërtet organizimin në Komitetin Olimpik të Kosovës ka me e prune një nivel ma ndryshe edhe po besojnë që unë jam aja. Përkrahja të mobilizan, por përkrahja dhe të obligan, shtu që sa po e ndjeje këtë përkrahje edhe po motivan, qaq edhe po e ndjeje një obligim që nëse do të votohem nga përfaqësuesit e federatave dhe të marrë përgjithsinë të qenurit kryetare Komitetit Olimpik, e kam për obligim që të respektoj gjithë këtë vullnet të komunitetit në mbështetjen time, të siguroj që do të punoj maksimalisht me gjithë forcën e energjin time dhe të siguroj një transparencë shumë të madhe të punës Komitetit Olimpik dhe të arrisim gjithë përfshirjen Komitet Olimpik, sepse në opinion ekziston një perceptim që Komiteti Olimpik ka të bëjë veç me sportin. Divizia Olimpike është më shumë se sportin, është mënyrë të jetuarit, është mënyrë e të vepruarit, është promovimi vlerave të mirëfillta shoqërore, promovimi i ambientit pastër, jetës shëndosh, barazisë gjinore, barabarsis mes qytetarve, është promovim i iniciativave qytetare. Dhe me thonë, edhe mendoj që duhet të shfrytëzojmë këtë institucion si shoqëri, që të avansojmë shoqërinë tonë në përgjithësi dhe të zhrisim realisht ndikimin e Komitetit Olimpik edhe promovimit të vlerave olimpike, jo vetëm ndër sportistë, po edhe ma gjërë, sepse kjo është realisht misioni i Komitetit Olimpik. A mundesh me nda disa prej reagimeve ose komenteve të ndoshta, sepse sigurisht në ratë të parë për shkak të bashkëpunimit shumë vjeqarë edhe nga pozita jote në Federatën e Basketbollit, por edhe duke qenë se njihen e ndoshta dhe vite më përpara, komentet apo reagimet e federatave në momentin kur kanë kuptu kandidaturën të ndër për kryetare? Mendoj se në përgjithësi, ndoshta pak kanë qenë befasum, sepse disi zakonisht zgjedhjet në Komitetin Olimpik për vitet tona kanë shku pak si ma qetë, si nuk janë bop qaq publike, edhe disi kjo kandidatura ime pak jenë befasu, po ju ka orë shumë mirë. Sepse edhe shumica federatave kanë konsideru që konsideruajnë realisht që në vynë një fryme rejnë në Komitetin Olimpik. Komentet që kisha ndasht, që mu më kanë përqy, ka qenë ajo që me njerës që më karam me bashkëpunu, e kanë vun pa që të respektojmë edhe e dim sa je punëtore, edhe që me të vërtet kemë u angazhu maksimalisht në rrëllim, në punën e Komitetit Olimpik. Më ka ardhë mirë, se me të vërtet që te lironë une, kur te marrë një punë, e marrë me shumë pasion. Dhe atëre japë që dojnë 100% vetër. Më ka ardhë mirë që njerës e kanë identifiku... Po sepse e ke dëshmu, besoj me vite, ma herët në kështë të punë që ke qenë dhe... Po, atë qasjen time, ndaj një punë, ndaj një obligimin, ndaj një përgjithsie që e ka marrë gjatë kohës. E më ka ardhë mirë ajo pjesë, sigurisht. Ndërsa komente pak më interesantë, sigurisht ka ardhë mirë edhe që më kanë përkra edhe për faktin që jam grua. Dhe se konsiderojnë, ka shumë komente që po konsiderojnë që është koha e grave, edhe që gratë po janë dëshmuar dhe po dëshmohen në punën e tyre ku do, ku po marim përgjithsi. Nga kush mësë shumë të nga cila... Nga burat, që kjo është interesant, jo nga ngrat, ajo, nga ngrat, nga burat, kjo është me rasi, kure merë këtë përkraje, nga burat,
e respektoj shumë. Ka qenë masivisht më shumë nga burrat për kroja, apo nga dyja gjinit? Nga të dyjat. Po flasë, po mdoj për krojen personale që po e marë, po flasë dhe për krojen masive që po e marë në rjetë sociale, e aty unë e kam edhe burra edhe gra në mesin e miqve dhe atyre që me ndjekin. E këto të rjetë sociale, a do të nga premtosh që edhe në krye të Komitetit Olimpik do t'jesh po aq aktive në rjetë sociale? Po, sigurisht që do t'jem aktive. Besoj e ke vrejt që nga ke mungu. Ajo transparenca e një institucioni edhe një uthjeci konsideroj se është parsore dhe kryesore në veprimtarin e vetë. Edhe unë premtojnë këtë transparencë dhe do t'i shfrytëzoj të gjitha mundësit, edhe mediale, po edhe këto mediat digitale, edhe komunikimin e drejt për drejt, për me tregu për punën, angazhimin, edhe transparencën e punës Komitetit Olimpik, si në aspektin organizativ edhe në aspektin financiar. Kjo është shumë e domethënshme për të eliminuar paragjykimet, për të eliminuar paknaqësit, për të eliminuar dyshimet e mundshme, po edhe parregullësit, kur shpërpaqe, kur t'i paraqesim, kur t'i trajtojmë, që të nuk ka instrumente me i zgjedhë ato çështje, kështu që garantoj transparencë 100%. Okej, okej, e dham edhe këto live. Në 10 ditët e mbetura, cilat janë ato fokuset ma te për ku ndoshta kime zhvillu këtë? Unë këto ditë po mundohem të takoj përfaqësuesit e federatave, po a kërkoj votën për kryetaret e Komitetit Olimpik. Normal, këto aktivitetet e mija në emër të transparencës, prezencën në media dhe bashkëpunimin me gazetarët, edhe sigurisht se do t'jem aktive këto dhe ditë, sepse është një ngjarje, po më vje mirë që zgjedhjet në Komitetit Olimpik kanë ngritur interesimin e duhur, sepse duhet me pas këtë interesim. Unë do t'jem në shërbim të medjave, do t'jem në shërbim të gjitha atyre të cilat kanë nevoj me ndigju vizionin tim. Besoj që Komiteti Olimpik do t'a shpërndan programin tim të gjithë kuvendo asambleistët, dhe se sigurisht ka me pas nevoj me i diskutu disa nga pikat e mija të cilat unë i kam prezentuar në program, kam me qenë 10 ditë shumë aktive. Sa vota do që duen saksisht, ashtë kjo? Po, logaritë që pra fërsisht do t'jemi dikuret 100 asambleista, për rundin e parë besoj që do t'i kem 61 vota. Me numër të zakt, Linda. Po i kemi mësu tash me këto modalitetit. Mos po befasohem e me 62, nuk i djetë. Ata, ja, mundet. E me pritur është. Mundet me qenë. Jo, nuk e refizojmë asë një. Jo, ta vam puna. Zdo vot është e mirë pritur, si vërështë. Po, po. Dhe hapi pari lindës. Po pres me të vërtet një përkraje masive. Pres një përkraje masive. Hapi par i lindës në krye të komitetit. Hapi parë është që së bashku me kolegët të androjmë statutin e Komitetit Olimpik dhe një ndër pikat kryesore që mendoj me njerë duhet me ndryshu është që mandati i kryetarit të Komitetit Olimpik të kufizohet në dy mandate. Mendoj që duhet ta marrim modelin... Si është aktualisht? Është i pa kufizuar. I pa kufizuar. Do më thonë, mendoj që duhet me marrë modelin Amerikan, dy mandate, nëse një kandidat ka që ka me dhonë edhe me avansu, është maksimumi 8 vite kur mundet me udhëheqë me një institucion. E dyta është, ka me qelë profilin tem si kryetare Komitetit Olimpik, për me mujtë me dhonë mundësin, me komuniku direkt së rëndë parë me gjithë sportistat e Kosovës. Me pas akses, me folë, me komuniku, me shprej shqecimet e veta, nevojat e tyre, me gjitha federatat, jo vetë në ato takime zyrtare, po pse jo të përdorim edhe këtë botën digitale që me pas me mundësin, me komuniku drejt për drejt me kryetarën e Komitetit Olimpik të Kosovë. Edhe në javën e parë, ndaje një ditë ku me pini kafe me neve si kryetarë edhe me ta urume në anon mundësin. Kontaktojme në profilin zyrtarë, nuk prishtu. Po, të shkrujmë të mandeja të.
E dashur, neve që i kalum shumë shpejt minutat, unë kom pas shumë dëshirë me të pas në studio, edhe për faktin që ka kohë se një kafe prej shtëpisë nuk të kemi pas, por halo ma bukur që u bua edhe me një rast, edhe ofër ti të marrësit si një grua që je shembull për të marrë, edhe me rastin tjetër me full për kandidaturën tënde. Faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi me qenë këtë diele me juve. Shumë suksese e po besoj intervistën në radhës ndoshta me titullin e kryetarit. Po shpresoj edhe. Suksese. Ne të tashojmë edhe sigurisht ne do ta urojmë të parë se kështu të kemi me merak. Do të mundohemi me të. Do të mundohemi. Faleminderit. Faleminderit të dashur shumë. Po shkojmë bisar me marketingun nëse je i pajtimit, nëse nuk prish fundi. Nuk bish punë fare. Dhe këthehemi më pas me muzikë, kemi Lorikun që më pretë për të nga këndu këngë shumë të bukra.